Libri i Levitikut. Kapitulli 14. Zoti i foli akoma Mojsiut duke i thënë: "Ky është ligji lidhur me lebrozin për ditën e pastrimit të tij. Ai do t'i çohet priftit. Prifti do të dalë nga kampi dhe do ta vizitojë atë, dhe në qoftë se plaga e lebrës i është shëruar të lebrozurit, prifti do të urdhërohet të merren për atë që do të pastrohet dy zogj të gjallë dhe të pastër, dru kedri nga skarlati dhe hisopi. Prifti do të urdhërohet që të therret një nga zogjt në një enë prej argjili me ujë të rrjedhshëm. Pastaj do të marrë zogun e gjallë, drurin e kedrit, skarlatin dhe hisopin dhe do të zhysë me zogun e gjallë në gjakun e zogut të therrur në ujë të rrjedhshëm. Do ta spërkat pastaj 7 herë mbi atë që duhet të pastrohet nga lebra. Do ta shpall atë të pastër dhe do ta lërë të shkojë të lirë zogun e gjallë nëpër fusha. Ai që duhet të pastrohet, do të lajë rrobat e tij, do të ruajë tërë qimet e tij, do të lahet në ujë dhe do të jetë i pastër. Pas kësaj mund të hyjë në kamp, por do të qëndrojë 7 ditë jashtë çadrës së tij. Ditën e 7 do të ruajë tërë qimet e kokës së tij, të mjekrës së tij dhe të vetullave të tij. Do të ruaj shkurt të gjitha qimet e ti, do të laj robat e ti dhe do të laj trupin e ti në uj dhe do të jeti pastër. Ditën e 8, do të marrë dy qengja patmeta, një qengjë femër, një vjeçar patmeta, 30 e the maj mieli të përzira me vaj si një ofertë ushqimi dhe një log vaj. Dhe prifti që kryen pastrimin do të paraqes atë që duhet pastrohet dhe të gjitha këto gjëra para Zotit në hyrit të çadrës së mbledhjes. Pasaj prifti do të marrë një qengj dhe do të afrojë si flim riparimi, me logun e vajt dhe do t'i tund si një ofertë tundur para Zotit. Do të afer pastaj qengjin në vendin ku theren flimet për mëkatin dhe holokaustet, në vendin e shenjt, sepse si flim riparimi i përket priftit, kështu është flimi për mëkatin, është gjë shumë e shenjt. Prifti do të marrë pak gjak nga flimi riparimit dhe do t'a vërë në skajnë e veshit të djathë të ti, që duhet pastrohet, mbi gishtin e madh të dorës së tij të djathtë dhe mbi gishtin e madh të këmbës së tij të djathtë. Pastaj prifti do të marr pak vaj nga logu dhe do ta derdh mbi pëllëmën e dorës së tij të majt. Pastaj prifti do të ngjyej gishtin e dorës së tij të djathtë në vajin që ka në dorën e majt dhe me gishtin do të spërkas 7 herë pak vaj përpara Zotit. Dhe nga mbetja e vajit që ka në dorë, prifti do ta vër pak në skajnë e veshit të djathtë atij që duhet pastrohet. Mbi gishtin e madh të dorës së tij të djathtë dhe mbi gishtin e madh të këmbës së tij të djathtë, në vendin ku ka vënë gjakun e flimit të riparimit. Mbetjen e vajit që ka në dorë, prifti do ta vërë mbi kokën e atij që duhet të pastrohet. Kështu prifti do të bëjë për të shlyerjen përpara Zotit. Pastaj prifti do të ofrojë flimin për mëkatin dhe do bëjë shlyerjen për atë që do të pastrohet nga papastërtia e tij. Pas kësaj do të therrë holokaustin. Prifti do të ofroj holokaustin dhe blatimin e ushqimit mbi altar, kështu ai do të ketë mundësi të bëjë për të shlyerjen dhe ai do të jetë i pastër. Në rast se ky person është i varfër dhe nuk mund t'i siguroj këto gjëra, do të marr vetëm një qengj për të ofruar si frim për shkeljen e kryer si një ofertë të tundur për të bërë shlyerjen për të. Dhe 1/10 e fes maj mielli të përzier me vaj si blatim ushqimor, një log vaj. Dhe dy turtuj apo dy pllumba të rinj. Sipas mundësive të tij, njëri do të jetë për flimin për mëkatin dhe tjetri për holokaustin. Ditën e 8 do t'i çojë për pastrimin e tij këto gjëra priftit në hyrjet të çadrës së mbledhjes përpara Zotit. Dhe prifti do të marrë qengjin e flimit për shkeljen dhe logun e vajit dhe do t'i tund si një ofertë e tundur përpara Zotit. Pastaj do të therrë qengjin e flimit për shkeljen e kryer. Prifti do të marrë pak gjak nga flimi për shkeljen dhe do të avërë në skajnë e veshit të djathtë ati që do të pastrohet mbi gishtin e madh të dorës të ti të djathtë dhe mbi gishtin e madh të këmbës të ti të djathtë. Prifti do derdh pak vaj mbi pëllëmën e dorës të ti të majtë. Dhe me gishtin e dorës të ti të djathtë, prifti do të spërkas 7 herë pak nga vaj që ka në dorën e ti të majtë për para Zotit. Pastaj prifti do të vërë pak nga vaj që ka në dorë mbi skajnë e veshit të djathtë ati që duhet pastrohet. Mbi gishtin e tij të madh të dorës së djathtë dhe mbi gishtin e madh të këmbës së tij të djathtë në vendin ku ka vënë gjakun e flimit të shkeljes. Mbetjen e vajit që ka në dorë, prifti do ta vërë mbi kokën e atij që do të pastrohet për të bërë shlyerjen për atë përpara Zotit.
Pastaj do të ofroj një nga tortujt e një nga të dy pëllumbat e rinë si pas mundësisë së ti. Do të ofroj atë që ka mundur të siguroj, njërin si flin për mëkatin dhe tjetrin si holokaust bashkë me pratimin e ushqimit. Kështu prifti do të bëj shlyerjen për para Zotit, për atë që do të pastrohet. Ky është ligji për atë që është prekur nga plaga e lepërs dhe nuk ka mjete për të siguruar atë që kërkohet për pastrimin e tij. Zoti u foli akoma Mojsiut dhe Aronit, duke i thënë: Kur do të hyni në vendin e Kanaanit që unë ju jap në pronësi, në rast se dërgoj plagën e lepërs në një shtëpi të vendit që është prona juaj, i Zoti shtëpisë do të shkojë t'ia deklaroj priftit, duke thënë: Më duket se ka një farë plagë në shtëpinë time. Atëherë prifti do të urdhërojë që të zbrazet shtëpia para se ai të hyjë për të shqyrtuar plagën me qëllim që gjithçka që ndodhet në shtëpi të mos bëhet e papastër. Pastaj prifti do të hyjë për të ekzaminuar shtëpinë. Do të ekzaminojë pastaj plagën, nëse plaga që ndodhet mbi muret e shtëpisë ka disa zgavra të gjelbra apo të kuqëreme që duken më thella se sipërfaqja e mureve, prifti do të dalë nga shtëpia tek porta dhe do ta mbyll shtëpinë për 7 ditë. Ditën e 7, prifti do të kthehet dhe do ta ekzaminojë shtëpinë. Në rast se plaga është përhapur në muret e shtëpisë, prifti do të urdhërojë që të hiqen gurët mbi të cilët ndodhet plaga dhe t'i hedhin në një vend të papastër jashtë qytetit. Pastaj do të urdhërojë që të kruhet pjesa e brendshme e shtëpisë rreth e qark dhe do të hedhin sudhajin që kanë rrëzuar jashtë qytetit në vend të papastër. Pastaj do të marrin gurë të tjerë dhe do t'i vënë në vendin e të parëve dhe do të marrin gëlqere tjetër për të suvatuar shtëpinë. Po në rast se plaga shpërthejnë përsëri në shtëpi, mbasi janë hequr gurët dhe mbasi shtëpia është kruar dhe suvatuar përsëri, prifti do të hyjë për të kontrolluar shtëpinë. Nëse plaga është e përhapur në shtëpi, kemi një lepër të keqe në shtëpi. Kjo është e papastër. Prandaj, do ta shëm shtëpinë dhe do t'i çojë gurët, lëndën e drurit dhe suvan jashtë qytetit në një vend të papastër. Përveç kësaj, kushdo që hyn në shtëpi, gjatë gjithë kohës që mbeti e mbyllur, do të jetë i papastër deri në mbrëmje. Kush flen në shtëpi, do të lajë rrobat e tij. Po kështu ai që han në shtëpi, do të lajë rrobat e tij. Por në qoftë se prifti hyn në shtëpi dhe kontrollon dhe plaga nuk është përhapur në shtëpi pasi është e suvatuar, prifti do ta shpallë atë shtëpi të pastër, sepse plaga është shëruar. Pastaj për të pastruar shtëpinë, do të marrë dy zogj, dru kedri, skarlat dhe hisop, do të therr pastaj një nga zogjt në një enë argjili me ujë të rrjedhshëm dhe do të marrë drurin e kedrit, hisopin, skarlatin dhe zogun e gjallë dhe do të zhysë në gjakun e zogut të therur dhe në ujë të rrjedhshëm e do të spërkasë shtëpinë 7 herë. Kështu do ta pastroj shtëpinë me gjakun e zogut, me ujin e rrjedhshëm, me zogun e gjallë, me drurin e kedrit, me hisopin dhe me skarlatin. Por do ta lër zogun të ikë i lirë jashtë qytetit në përfusha. Kështu do të bëj shlyerjen për shtëpinë dhe kjo do të jetë e pastër. Ky është ligji për çdo plagë të lepërs dhe të qeres, për lepërin e rrobave dhe të shtëpisë, për ëndjen, puçrat, meqelt dhe njollat e shndritshme. Për të mësuar kur një gjë është e papastër dhe kur është e pastër. Ky është ligji për lepra. Libri i Levitikut.